Boksieri profesionist me origjinë nga Kosova Besar Nimani, kampion Evrope në peshën e mesme në kategorinë IBF, plagoset me armë zjarri në një sherr në qytetin e Bielefeld në Gjermani. Ngjarja ka ndodhur të shtunën pranë një lokali në qytet dhe autori ka qenë një turk, I cili është arrestuar në vend ngjarje nga policia. Ndërkohë të plagosur kanë mbetur 5 persona, mes tyre dhe kampioni I Evropës. Sipas vëllait të boksierit, që është njëkohësisht edhe menaxheri I tij, Berat Nimani, objekti I sulmit ishte boksieri dhe qëllimi është arritur pasi ai ka mbetur I plagosur. Ndërsa si pas avokatit të autorit, fajtor kanë qenë shqiptarët, të cilët policia I një mirë se kush janë. Madje I shkon edhe më larg kur thotë se ishte kampioni evropian I boksit ai që kishte sulmuar klientin e tij I pari. Këtu kundër sulmon I vëllai Besar Nimanit, I cili e akuzon turkun e arrestuar për tentativë zhvatjeje. Ka ardhur në lokalin ku ndodheshim dhe ka kërcënuar duke kërkuar në këmbim para, por dëmi që u bë boksierit ishte më I madh. Ai tashmë është dubël. Ai është detyruar tashmë të anullojë ndeshjen e radhës që ishte fiksuar në 27 shtator në Malt, pasi duhet të qëndrojë gjatë në spital për të kuruar. Policia gjermane po tenton të zhbëjë lëmshin e krijuar dhe ka shtuar numrin e agjentëve në skuadrën e ngritur për të hetuar në 12 vet. Gjithsesi, sipas policisë, palët janë të njohura, pasi disa prej personave kanë qenë të dënuar më parë për sherrë të ndryshme.